zhvillua mbrëmjen e së enjtës edicioni 16 i spektaklit të bukurisë Miss dhe Mr. Dursi 2018. 50 konkurent, pjesëmarrës 25 vajza dhe 25 djem, garuan me hiret e tyre për ball njëri tjetrit, ku mes tyre u përzjodhën 16 finalist që do të vijonin konkurimin, 8 djem dhe 8 vajza. Juria e përbër nga 12 antarë përfaqësoi nga emra të shquar të sferave të ndryshme, ku kryetari ishte dirigjenti i mirënjohur Ermir Dizdari. Të rinjtë pjesëmarrës u nderuan me çmime të ndryshme si Miss dhe Mister Kinematografia, Miss Buzëqeshja, Miss dhe Mister Charm, Miss Fotogenia e të tjerë, por ata që rrëmbyen kurorën e vajzës më të bukur si Miss Dursi 2018 ishte 16 vjeçaria Cindy Myftari dhe Mister Dursi u shpall Marvin Rexhepagaj. Por gjatë kësaj mbrëmje u dhanë edhe çmimet e shoqëruesit të dytë të Miss dhe Mister Dursit, ku fitues ishin Erika Lahaj dhe Sildi Hoxha, ndërsa shoqëruesja e parë misit u zgjodh Claudia Sula. Alen Mersinasi u shpall shoqëruesi i parë i Mister Dursit. Ky event u përshëndet nga këngëtarët e mirë njohur si Stine, Mateus Froku, Era Rusi dhe Blerina Braka, si dhe sfilata e fëmijëve të vegjël dhe numrat të tjerë artistikë.